Një mega operacion antidrogë është finalizuar nga policia duke goditur në total 23 grupe kriminale. Kontrollet janë zhvilluar në 5 qarqe, Tiranë, Durrës, Elbasan, Vlorë dhe Korçë. Gjithse janë lëshuar 296 urdhër arreste, ndërsa agjentët arrestuan 214 persona. Pjesa tjetër është ende në kërkim. Goditja kryesore është dhënë në Tiranë, ku mbi 80 trafikantë janë vënë pranga. Hetimet për këto grupe kanë nisur prej më shumë se 6 muajsh duke u dokumentuar me përgjime dhe blerje të stimuluara. Policia bëri të ditur se grupet nuk kishin lidhje me njëri tjetrin, por disa prej tyre bashkëpunonin për trafikun dhe shitjen e kokainës, heroinës, kanabisit dhe drograve të llojit gelatin. Janë miratuar 296 masa sigurie arrest në burg. Janë miratuar vendime kontrolli për 356 ambiente dhe banese. Janë ekzekutuar 214 masa sigurie. Janë arrestuar në kushte flagrance gjatë kontrollit dhe 19 persona të tjerë. Janë shpallur në kërkim 82 persona. Një pjesë e madhe e personave të arrestuar janë pjesë e 23 grupeve kriminale. Gjatë mega operacionit, agjentët zbuluan një sasi droge që vinte nga Kanadaja. Lënda narkotike, rritur me llampa që jep efekte më të fortë, transportohej në konserva apo në kapsole duke i shpëtuar skanerit të doganës. Ky lloj hashashi dhe drogat e tjera shpërndahen në zonat më të populluara të Tiranës si dhe të qyteteve të tjera, në klubet e natës si dhe në afërsitë të shkollave. Ministri i Brendshëm tha se kjo është një këmban alarmi pasi trafikantët po afrohen institucioneve arsimore. Ne do të bëjmë siç e kam njoftuar publike edhe propozimet tona për ndryshime në kodin penal. Por dy fishim të dënimit të krimeve që ndodhin brenda perimetrit sigurisë shkolla, ku fokusi veçantë mbetet dyfishimi i të gjitha formave të dënimit për shpërndarjen, shitjen e lëndëve narkotike brenda perimetrit sigurisë shkolla. Në trafikon dhe shitjen e lëndëve narkotike ka patur të përfshirë dhe efektiv, Sajmir Hysa, polis në Elbasan është vënë pranga në akuzën e shpërdorimit të detyres dhe për krajet autorit të krimit. Ndërkohë, agjencia mbikëqyrjes policore po heton për të zbuluar nëse ka dhe efektiv të tjerë të implikuar.